Ta shurë jemi rikëthyër në studi. Ashtu së kurse e njësa emisionin Arion, um, do shta isha patë entuziasme në zakonshëm, unë po edhe shumë personajët të tjerë të cilët ditën e djeshpe kemi marrë një lajmë shumë të trishtë, një lajmë i cili lidhej me uh, Vjosa Berishën, um, shumë e kanë njohur, shumë e kanë dashur, kjo u vrejt edhe dje përmes të gjithë ngushëllimeve që janë dërguar në rjetët sociale, sepse fatkesisht Vjosa Berisha ka ndëruar jetë, ka humbur betejen e saj me uh, sëmundjen e kancerit. Me gjitha të, unë besoj arion që me njërat që kishte, me jetën që kishte, me shpresën motivimin që përsoli tek kë njerëzit të këtë gjithë ne, dhe sidomos të ka ta që ndoshtë apokaloni në për të njëjtë në gjëndje uh, në të cilën jo, ishte ajo, ishte jeshtë zakonishtë shumë i madhë duke lënë kështu gjurëm në zemrat e njerëzit dhe duke siel kështu historinë e saj që tjetoj uh, me vita. Mesajë besoj ishte i qartë, i fortë, jetën ajo jetoj me, me dëshirë të madhe, besoj se gjitha ta që ndodhe në fatkejsisht, në të një të në vështirësirin, në ditë në rukëtim të shëmtuar të jetës, por ku ndo një dhe shpresa ajo është gjithmonë që t'ja dalin të hecim për para të jenë të fortë, ajo ka të reguar që gjithë të entuziasm, gjithë të dëshirë, gjithë të fortë se kishte. Po, është e vërtet, mund të këtë humbur uh, betejen me, me së mundjen, por që jo, nuk e humbi betejen me jetën. Ishte një njeri që jetoj jetën 100% dhe jetoj ashtu si që dëshirë. Por shërbeu si një shëmbull i forcës dheri në momentet e fundit e jetës së saj, te kemi ndjekur edhe në gjitha posimet që ka bërë në rjetës sociale apo komunikimet që kemi patur me të shëmbull ka qënë një jash duke u kujdesur për trupin e saj, duke u kujdesur për euh, forësën që i jebë të vetës, për shpresën po që jebë të vetës, po mbi të gjitha edhe të tjerve për mes mesajit që ajo ka për cjel në, në, në të këtë gjithë njerëzit që e kanë ndjekur. Intervista që kemi patur me të në program ka qenë vetëm shumë pak muaj më për para, dhe ka qenë njëndër intervista e fundit që ajo ka dhenë në media dhe sigurisht që do donim që ta arisildim në vëmëndje të publikut pikërisht këtë intervjis për ta kujtuar vjo sa berishëm për mes fjalve dhe optimizmit të saj. Një energji e jërë një viset jërë zakonjë shumë e sinqerë dhe bukur dhe pikërisht ajo dëshira për jetën për sila edhe në përmjet fjalve dhe sinqeritetit, të mënyrës së drejtë që jo fliste për vete. Një nga copzat e bisedës unë e rindoj që a përsëri, që mësë shumë ti më bëri për shtypja, është kër i thash që e ke kaluar dhe me shumë ftohtësi, por edhe me energji si që Theksova tha, jo, nuk e kam kaluar, por jam në një rukëtime e sipër. Dhe më bëri përshtypje uh, se sa e vetëdishme ishte për rukëtimin që, që kishte ndërmarë. Si kur se e thamë, Arjona ajo ka lënë lëngjurëm në zemrat e njerëzve, në kishte dhe një përëmtim që do këthejë në program, Nuk u këthy e u do të fizikisht, por u këthy kështu e. Ngushlimet um, më të sinqerë të familjarve. Pa tjetër që po, bashkan gjithëm edhe unë me ngushlimet e tua, i shkojnë të gjithë familjes së saj, të gjithë miqve të saj, të cilët, pa të që në këto momentet vështira, janë jan, duke përjetuar humbjen e një personajë, një personi, një artiste jashtë dhe konishtë shumë të rëndësishme, për të gjithë ata që e kanë njohur, por edhe për ata që se kanë njohur.